sepse është nxituar, sepse ndoshta edhe palët nuk janë angazhuar sa duhet. Ky komision mund punonte shumë mirë për të nxjerrë një ose disa vendime, të cilat të nxjerrin rregulla në zbatim të këtyre neneve që kanë të bëjnë me kodin zgjedhor, si për mënyrën se si palët mund të referojnë një shkelje, një ankesë, se si mund të iniciohet një procedurë verifikimi ose procedurë sanksioni, por edhe me mënyrën se si mund të listoheshin veprimet e ndaluara ose institucionet të cilat janë institucione që do duhet të ndërhyjnë dhe do duhet të japin llogari për mënyrën se si gjatë periudhave zgjedhore, pra gjatë 4 muajve përpara zgjedhjeve, i menaxhojnë asetet dhe burimet publike. Sa kohë i duhet Komisioni Qendror të Zgjedhjeve që të bëjë ca rregulla të mira, po themi, deri atje? Dua ta theksoj që ky komision tani punon me 3 nivele dhe nëse do ta shohim të komision si një individ, si një paket pas një emri që përbëhet nga një individ, nuk do kemi kur rezultat. Regulatori do duhet të punoj dhe do duhet të ishte në punë intensive për të draftuar cilat akte në ligjore do duhet të regulohen dhe mund të japin mundësi që me gjithse nuk kemi ndryshime në kodin zgjedhor, të kemi regulime të cilat të bëjnë më të qartë, më të sakt, më të disiplinuar procesin. Për fat keq nuk po ndodh kjo gjë dhe për fat keq shoh që ka edhe një lloj dështimi në mënyrën se si duhet funksionojnë të tre nivele të institucionit zgjedhor. Pra nuk shikoj një regulator i cili ka marrë përsipër ta bëjë vetë detyrën e tij dhe një komisioner që është individ vidi në krye të institucionit të zgjedhjeve që i suporton ose i nxit me një listë të akteve në ligjore të cilat duhet të jenë në tryezën e tyre dhe përpasoj shoh edhe kasin i cili i ka referuar disa nga çështjet. Për shembull, në një event të fundit të OSBE-s të organizuar, kryetari KAS, zoti Ilirian Cilebashi, referoi shumë qartë disa elemente të cilët përbëjnë mungesë të theksuar të rregullimit dhe që do duhet të ndërhyhet shpejt përpara zgjedhjeve të vitit 2025. Të shohim në shtator se çfarë do ndodh. Në fakt, nëse do e përmendim këtë tryezë të përbashkët të organizuar nga KAS dhe nga KSZ-ja dhe OSBE-ja, pati dy element që u vun pak më në pa. Ishte vota diasporës dhe kompromis, konsensus politik të paktën mes palëve për të arritur një reformë të mirë zgjedhore. Duket se nuk flitet më për ato elementet që është shitblerja e votës, përdorimi i administratës, në fakt mendoj se gjitha këto elementët që janë në teren. Unë ndoqa me shumë kujdes këtë lloj tryeze dhe pyetja e referuar aty ishte çfarë mund të bëjmë për zgjedhjet dhe pyetja ishte shumë e drejtë. Palët që ftuar ishin institucionale të gjithë përfshira, pra ishin të tre niveleve të cilat duhet punojnë pranë institucionit që administron dhe drejton procesin zgjedhor, sikur se ishin ftuar dhe aktorë të shoqërisë civile, madje disa nga organizata të cilat janë dhe të vjetra në mënyrë se si janë të pozicionuar në monitorim apo në bashkëpunim apo dialogim për procese zgjedhore më të mira. Ajo që pashun është që temat janë shumë, problematikat zgjedhore janë shumë për fat keq. Kemi humbur shpresën për një konsensus të mirë politik, pra nuk e kemi më këtë shpresë. Edhe iniciativa e fundit ligjore e cila ka shkuar në parlament nuk duke se do t'i ngroh palët dhe do t'i mbaj ato në momentin që të arrijë një konsensus. Nga ana tjetër, këto rregullime që kanë të bëjnë me menaxhimin e financave, menaxhimin e burimeve njerëzore, me menaxhimin e aseteve, janë ende të pavendosura në tryezën e punës. Vendimi që ka dalë herën e fundit për menaxhimin e burimeve publike, shtetërore, as publike nuk është përdorur fjala, është tmerrsisht një punë e dobët e institucionit. Asnjë nga termat e vendosur në atë akt në ligjor nuk ka saktësi ligjore, nuk ka saktësi administrative. Janë rreth 300 institucione të cilat parashikohen të japin llogari tek Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe janë harruar më shumë se 1000 të tjera. Ne kemi sot 1900 institucione buxhetore, drejt për drejt të financuara nga buxheti i shtetit. Dhe këtë nuk e them unë, këtë e thot buxheti i shtetit përmes drejtorisë së thesarit çdo javë që bën pagesa thesari dhe publikon listën e institucioneve, listën e përfituesve dhe listën e transakcioneve. Atëherë pse KQZ-ja duhet të ketë vetëm 300 dhe nuk duhet të ketë 1900? Atëherë ne dëgjojmë burime, po si është kjo fjala burim? Burim është diçka korrente, diçka që vjen në moment dhe konsumohet. Dhe përdoret zakonisht për burime njerëzore, pra për një zhvillim dinamik që janë burimet humane, burimet njerëzore, po asetet, po financat publike. Por cilat janë këto? Dhe flitet për akte të cilat bëjnë miratim, por a janë këto akte të ndërmjetme, të drejtë për drejta, duhen cituar, a është një akt i tillë një ligj që ndryshon buxhetin e shtetit, a është një akt